A keni hiperpigmentim? Tre hapa në 2 minuta, ton më i ndritshëm dhe më i njëtrajtshëm, pa acide të forta. Përshëndetje, mirë se u ritakuam në bisedën javore të bukurisë. Sot po ndaj me ty rutinën time të besuar me tre hapa për njollat e errëta, e butë, e shpejtë dhe efektive, për ton më të njëtrajtshëm dhe shkëlqim shtesë, në mëngjes dhe në mbrëmje, vetëm për 2 minuta, krejt pa acide të forta. Se kjo rutinë, hiperpigmentimi vjen nga teprica e melaninës. Prandaj punojmë në dy drejtime: ditën forcojmë mbrojtjen natyrale të lëkurës, natën ngadalësojmë melaninën dhe barazojmë tonin. Kjo është pika kryesore e programit të ReJuvi për pigmentimin, me përbërës aktiv si rrënjë jamballi, acid laktik, acid koik, arbutin, pluhur perle, si edhe antioksidantët vitaminës dhe astaksantin, një kombinim i provuar që njëkohësisht barazon dhe ndrit. Mëngjesi forcon mbrojtjen e lëkurës. Hapi 1, tonifiko dhe zbut teksturën. ReJuvi Heightening Toner, kompleks barazues toni, rrënjë jamballi, acid koik, që e përgatet lëkurën dhe jep efektin e parë zbutës. Spërkat në të gjithë fytyrën. Hapi 2, dyshe antioksidantësh për mbrojtje e glow. ReJuvi Cell Vitamins Complex, vitaminë e stabilizuar, acid hialuronik dhe manë e bardhë, flavonoide për rrezatim, hidratim dhe mbështetje të mbrojtjes së lëkurës. ReJuvi Asta Enhancing Serum, astaksantin nga mikroalga, antioksidant shumë i fuqishëm që plotëson vitaminën S dhe ndihmon në njëtrajtësimin e tonit. Përzieja me një pikë të vogël a në pëllëmbë, apliko në fytyrë, qafë dhe dekolte. Hapi 3, mbrojtje ditore që barazon tonin. ReJuvi S Facial Sunblock Tinted, me bazë minerale, oksid zinku, dioksid titani të mikronizuar, që ndihmon të parandalohet pigmentimi i ri, ndërsa jep një nuancë të lehtë të njëtrajtshme. Apliko një shtresë bujare si hapi i fundit i mëngjesit. Mbrëmja, redukto dhe freno hiperpigmentimin. Hapi 1, tonifiko dhe përgatit. ReJuvi Heightening Toner, e njëjta bazë barazuese si në mëngjes, për rehati dhe për thithje më të mirë. Hapi 2, trajtimi synuar i pigmentit. ReJuvi Lightening Serum, serum i koncentruar, me arbutën dhe rrënjë jamballi që ndihmon të frenohet teprica e melaninës dhe të zbutën zonat me ngjyrim të pabarabartë. Apliko një shtresë të hollë në të gjithë fytyrën. Hapi 3, shto dhe fikso efektin gjatë natës. ReJuvi Heightening Cream, krem me përbërës ndriçues kyç si acidi koik dhe rrënja e jamballit që punon ndërsa ti fle. Apliko mbi serumin, mbylle me një shtresë të lehtë në fytyrë, qafë dhe dekolte. Se funksionon? Mëngjesi, antioksidantët, vitamina, astaksantin, mbrojnë dhe forcojnë mbrojtjen e lëkurës. Toniku zbut dhe përgatit, se për ndihmon të bllokohet pigmentimi i ri. Mbrëmja, kompleksi me arbutin, acid koik dhe rrënjë jamballi ngadalëson melaninë, barazon tonin dhe rrit pastërtinë e lëkurës, gradualisht, pa acide të forta. Këshilla ime më e mirë. Mund të përdorësh kremin tënd hidratues të zakonshëm ose, për rezultate edhe më të mira, përdor ReJuvi GH Cream si krem dite nën SP për të fuqizuar efektin kundër pigmentimit. SP çdo ditë, me rregull. Provoje rutinën me 3 hapa për 2, 4 javë dhe më trego në komente si ndihet lëkura jote. Produktet i gjen në sallonet e përzgjedhura ReJuvi dhe të ReJuvi World Academy. Faleminderit për sot, shihemi së shpejti në bisedën javore të bukurisë.